Presidenti Meta e quajti një hap të rëndësishëm marrëveshjen për reformën zgjedhore, ndërsa shton se miratimi i njëanshëm do të kishte pasoja. Ai quajti lajme të rreme për fshirjen e këshilltarit të tij Ilir Kulla në veprime për rrëzimin e qeverisë. Përkeqësohet situata në spitalin infektiv ku është rritur numri të shtruarve me koronavirus dhe atyre që janë në terapi intensive. 14 raste të reja janë identifikuar në të gjithë vendin në 24 orë të fundit, shumica e tyre në kryeqytet. Numri të prekurve nga COVID-19 në të gjithë botën arriti një tjetër nivel të lartë, mbi 7 milion njerëz, ndërsa i viktimave 400.000. Vatrat më problematike për momentin janë Rusia dhe Brazili. Prej 15 Qershorit do të lejohet të nisë punën transporti publik i qytetarëve, të cilët duhet të jenë të gjithë pajisur me maska. Autometet duhet punojnë me 70% të kapacitetit, por shoqata e transportit thotë se janë ende të paqartë. $32.000 maturantë do të zhvillojnë nesër provimin e parë të maturës shtetërore, i cili ka pësuar ndryshime për shkak të pandemisë. Testimi do të jetë vetëm me alternativa, pyetjet më të pakta dhe numri i nxënësve në klasa i reduktuar. Nga nesër shtetasit shqiptar mund të udhtojnë lirisht drejt Kosovës, pasi qeveria e re hoqi sot të gjitha kufizimet. Qeveria e Abdullah Hotit u kërkoi falje qytetarëve shqiptar për vendimet e Albin Kurtit në vonesën e hapjes kufirit. Zonja dhe zotrimi mbrëma dhe mirë se erdhët këtu në televizionin Klan. Në këto momente ne po nisim edicionin e mbrëmjes pikërisht atë të orës 19:30. Presidenti Ilir Meta e ka konsideruar një hap të rëndësishëm marrëveshjen politike për reformën zgjedhore, ndërsa shtoi se një miratim i njëanshëm i saj do të kishte pasoja. Gjithashtu, kreu i shtetit i ka quajtur lajme të rreme për fshirjen e këshilltarit të tij Ilir Kulla në veprime që kanë të bëjnë me rrëzimin e qeverisë. Presidenti e cilëson një hap të rëndësishëm arritjen e konsensusit për ndryshimet në kodin zgjedhor, ndonse lë të kuptohet se kishte pritur ndërhyrje më thelbësore në ligjin elektoral. Ka shumë qytetar apo aktorë që nuk janë shumë të lumtur sepse kanë pritur ndryshime dhe më thelbësore të sistemit, por sidoqoftë, fakti që kemi një marrëveshje konsensuale është shumë pozitiv. Duhet vazhduar me gjithë hapat e tjerë që kanë të bëjnë me përshpejtimin e çeljes negociatave. Meta i quan lajme të rreme ato të publikuara për përfshirjen e këshilltarit të tij Ilir Kulla në skandalin për zhdukje në Shqipëri të disa kontenierëve me mbetje të ardhur nga Italia në vitin 2017. Nuk kam ndërmend të merrem me fake newset as të mediave italiane, as të mediave shqiptare, fabrikime që kërkojnë të spostojnë vëmendjen nga çështjet më të mëdha që ka Shqipëri. Ishte një hetim i antimafjes italiane që zbuloi se pas lajmeve për zhdukje në Shqipëri të disa kontenierëve me mbetje nga Italia, qëndronte Ilir Kulla, këshilltari presidentit Ilir Meta dhe një ish senator italian. Sipas mediave italiane, ish senatori Sergio De Gregorio ishte pronari i portalit që publikoi në ato kohë lajmet e rreme me kërkesë të Ilir Kullës dhe me synimin për rrëzimin e qeverisë së Ramës. Menjëherë, pas arritjes marrëveshjes për reformën zgjedhore, Partia Demokratike ka nisur përgatitjet për zgjedhjet parlamentare. Kryesia e kësaj partie vendosi që kandidatët për deputet të zgjidhen sipas parimit një antar, një vot. I kritikuar për cilësinë e kandidatëve në listat për deputet të vitit 2017, ku u lan jashtë dhe themelues të Partisë Demokratike, Lulzim Basha ka vendosur të hiqë dorë nga e drejta për të përzgjedhur kandidatët për deputet dhe kryetar bashkie. Kryesisë demokratëve e mbledhur paraditën e të dielës, Basha i propozoi nisjen e procesit të konsultimit me antarësinë për përzgjedhjen dhe seleksionimin e kandidaturave për zgjedhjet parlamentare dhe ato lokale. Antarësia do të votojë sipas parimit një antar një vot, gjatë një procesi që sipas Selis Blu do të nisë në 20 Qershor për të përfunduar në mesin e shtatorit. Pas mbledhjes vetë kryedemokrati zgjodhi të flasë vetëm për platformën ekonomike të opozitës, që ai thotë se do të konsultohet me shqiptarët gjatë takimeve që do të nisin në të gjithë vendin. Partia Demokratike dhe Opozita Bashkuar janë të vendosur të paraqesin platformën ekonomike ta konsultojnë atë kudo nëpër Shqipëri,
Ne nuk do të humbasim asnjë sekond me gropat dhe kurthet e një qeverie të dështuar në largim, por do të përqendrojmë të gjithë energjinë tonë të Partisë Demokratike, të aleatëve tanë, të opozitës bashkuar tek fitoria e zgjedhjeve të ardhshme dhe zgjidhja e krizës së rëndë ekonomike. E me një pas mbledhjes së kryesisë, Lulzim Basha është takuar me sipërmarrës të vegjël në njësinë numër 9 në Tiranë. Ai u ka premtuar se zëri i tyre do të dëgjohet dhe nuk do të mungojë asnjëherë mbështetja. Lekët e taksave që paguajnë sipas Bashës do t'i marrin mbrapsht ata dhe jo oligarkët. Është momenti të flasim për COVID-19, kështu është përkeqësuar situata në spitalin infektiv, ku përveç rasteve të rritura që janë shtruar atje, është rritur dhe numri atyre që janë në terapi intensive. 14 raste të reja janë pikasur në 24 orët e fundit, kryesisht të gjitha në Tiranë. 14 raste të reja janë evidentuar nga epidemiologët gjatë 24 orëve në vendin tonë. Shumica janë në Tiranë, kontakte të personave pozitiv. Janë kryer 193 testime, nga të cilat janë konfirmuar 14 raste pozitive. Përkatësisht 10 raste në Tiranë, 2 raste në Shkodër, 1 rast në Krujë dhe 1 rast në Durrës. Rastet e konfirmuar gjatë 24 orëve të fundit janë kontakte familjare të rasteve pozitive dhe disa prej tyre janë raste të reja në proces hetimi. Pjesa më e madhe të prekurve në 24 orët e fundit janë simptomatik, do me thënë me shenja klinike. Është rritur edhe numri të hospitalizuarve në spitalin infektiv. Vijon të ketë shtrime të reja dhe rritje të rasteve në spitalin infektiv, ku aktualisht po trajtohen 30 pacient, 6 prej të cilëve janë në terapi intensive dhe 2 prej tyre janë tashmë të intubuar. Që prej 8 marsit, numri totalit të prekurve ka arritur në 1246 persona, 75% e tyre janë shëruar. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 13 qytetarë, duke çuar numrin total të tyre në 938. Në vendin tonë janë 274 persona aktiv me COVID-19 dhe rreth 70% e tyre janë nga Tirana. 7% e personelit shëndetësor ka rezultuar pozitiv nga testimi serologjik. Do të mbetemi tek koronavirusit, duke e parë në një pamje botërore, pasi të prekurit në botë kanë kaluar sot mbi 7 milion njerëz, ndërsa numri i viktimave ka shkuar në 400.000. Aktualisht vatrat më të nxehta të koronavirusit janë Brazili dhe Rusia. Shifrat e koronavirusit shënojnë të tjera nivelet larta. Numri të prekurve në të gjithë botën arriti në 7 milion, mes të cilëve tashmë numërohen mbi 400.000 të vdekur, fare pranë nivelit të malarjes dhe mbi 3.1 milion raste aktive infektimi. Aktualisht Rusia ka nivelin më të lartë të infektimeve ditore, ku vetëm në 24 orët e fundit janë identifikuar afro 9.000 të infektuar të rinj. Ky vend vijon të ketë një prej vdekshmërive më të ulta në botë, 1.2%, por nga numri të prekurve, Rusia renditet e treta në botë. Problematike është situata në Amerikën Latine me Brazilin që renditet vendi i dytë në botë pas Shtetet e Bashkuara, ku niveli i vdekjeve dhe infektimeve ditore vijon të jetë i lartë. Presidenti Jair Bolsonaro nga e djathta radikale urdhëroi të mos publikohen më të dhënat më të fundit për koronavirusin. Mediat sipas tij po shfrytëzojnë shifrat për të nxjerrë të vërtetën me situatën e COVID-19 në këtë vend. Po ashtu, Bolsonaro paralajmëroi edhe tërheqjen nga OBSH në shembullin e presidentit amerikan Donald Trump. Meksika dhe Pakistani janë vendet që kanë po ashtu nivele të larta infektimesh ditore, përkatësisht 3600 dhe 4900. Në Iran, COVID-19 ka nisur valën e dytë të infektimeve. Pas një rënje disa ditore, infektimet e 24 orëve të fundit arritën sërish në mbi 2000, por autoritetet thonë se kjo ndodh për shkak të shtimit të numrit të testimeve. Për OBSH-n, Europa tashmë nuk është më një problem, teksa infektimet ditore janë në minimumin e mundshëm. Flasim për vendin tonë, prej datës 15 qershor do të lejohet të nisë punën transporti publik i qytetarëve, të cilët janë të detyruar që të mbajnë në përmjetet e transportit publik maska. Ndërkohë, automjetet duhet të punojnë me 70% kapacitetit, por shoqata e transporteve thotë se janë ende të paqartë. Transporti publik do të rinisë punën në 15 qershor, 3 muaj pas pezullimit për shkak të masave të ndërmarra për COVID-19. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka njoftuar rifillimin e këtij shërbimi publik për qytetarët. Kusht për rinisjen e punës është zbatimi i protokollit të miratuar nga Instituti i Shëndetit Publik.
sipas të cilit do të përdoret vetëm 70% e kapacitetit të autobusëve. Të gjithë pasagjerët duhet të jenë të pajisur me maska, si dhe ruajtja e distancës cilësohet shumë e rëndësishme. I kontaktuar nga TV Klan, kreu i shoqatës kombëtare të transportit qytetas, Qershor, shprehet se ende nuk janë njoftuar zyrtarisht për nisjen e punës apo se si do të funksionojë shërbimi. Megjithatë, ai thotë se është e pamundur të ruhet distanca në urban me kapacitetin e përcaktuar në protokoll, ndërsa nga shoqata e transportit ndërqytetas shprehen se ende mbetet e paqartë vlera e rimbursimit pas rikthimit të këtij shërbimi me kapacitet të reduktuar. Ditën e hënë do të zhvillohet edhe provimi i parë i maturës shtetërore për shkak të pandemisë, ai ka pësuar edhe ndryshime. Këtë vit testimi do të jetë vetëm me alternativa, pyetjet do të jenë më pak se vitin e kaluar, ndërsa numri i nxënësve nëpër klasa do të jetë i reduktuar. 32.000 maturantë do u drejtohen të hënën bankave të shkollës për provimin e parë të maturës shtetërore, atë të gjuhës së huaj, por ndryshe nga një vit më parë. Këtë vit testi do të jetë vetëm me pyetje alternative. Drejtoresha e Qendrës së Shërbimeve Arsimore Rezana Vrapi thotë se janë 60 pyetje të tilla për 60 pikë. Nuk ndryshon numri i pikëve, por ndryshon lloji i pyetjeve. Dhe në këtë maturë gjithë testi do të jetë me pyetje me alternativa, pra janë 60 të tilla për 60 pikë. Ndërkohë ka dhe një reduktim të kohës, nga 2 orë gjysmë në 2 orë. Nuk ka më pyetje se, e cila merr rreth 45 minuta për të zgjidhur. Edhe pse vlerësimi për nxënësit mbetet i cunguar, për drejtuesit e mas kjo mënyrë testimi kryhet për shkak të pandemisë së COVID-19, për të mos grumbulluar më shumë mësues për korrigjimin e testeve dhe duke e ja besuar atë teknologjisë. Për shkak të pandemisë dhe kushteve në cilat ne ndodhemi, duke patur parasysh që të mos grupojmë korrigjues, të cilët janë të detyruar, kur vlerësojnë një pyetje të hapur, të komunikojnë gjatë me njëri tjetrin për të vendosur se cila do të jetë pika finale që merr për çdo pyetje që ka zgjidhur maturanti, atëherë u gjykoi që të kalojë në këtë variant. Për shkak të pandemisë, ndryshime do të ketë edhe në ambientet ku do të kryhet provimi. Çdo klasë do të ketë maksimumi 15 nxënës që do të mbikëqyren nga një koordinator. Pragu kalues për çdo maturant do të jetë 25% e pikëve. Restorantet në plazhin e Divjakës kanë rinisur nga puna, ata deklarojnë se po përpiqen që të zbatojnë të gjitha protokollet dhe rregullat, ndërkohë që nuk mohojnë se klientët tashmë kanë filluar të vinë. Duke u përshtatur rregullave të reja të sigurisë, restorantet në zonën e plazhit në Divjak kanë nisur nga puna. Pjesa më e madhe e tyre kanë shfrytëzuar hapësirën e pyllit për të respektuar distancat e tavolinave. Ne po mundohemi që të përshtatemi gjitha ligjeve, gjitha rregullat vendosura nga ministria. Ka qenë prioriteti ynë domethënë, që në fillim, që me hapjen e restorantit, distanca midis tavolinave, distanca midis karrigeve. Ne i munduar të zbatojmë për pikmëri, gjitha rregullat i kemi marrë. Favori madh për Divjakën është sepse ne kemi terrenin mjaftueshëm që ne mos na pengojnë në punën tonë. Pas datës 18 maj me hapjen e restoranteve në zonën e plazhit ka pasur dyndje të klientëve, por shpenzimet e tyre kanë qenë të pakta. Ju ka munguar kjo liridalja në ambient. Por vere, nëse faturat në para shkonin 100%, sot janë afërsisht 70% po të njëjtëve klientë, domethënë rezervohen në shpenzime, po. Restorantet në plazhin e Divjakës zën 80% të numrit të përgjithshëm të godinave, ndërsa 20% janë hotelet. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopset e serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Do të flasim tani për qeverinë e Kosovës, e cila vendosi që qytetarët shqiptar pas një kufizim të lëvizin drejt Kosovës. Madje ka qenë zëvendës kryeministrja, e cila u ka kërkuar falje qytetarëve shqiptar për vonesën në hapjen e kufirit. Kush është për?
3 ditë pas nisjes së detyrës, qeveria e re e Kosovës vendos të rikthejë lëvizjen e lirë në kufirin me Shqipërinë. Me rekomandimin e ministrit të Shëndetësisë, kabineti i Abdullah Hotit miratoi hapjen e kufirit mes dy vendeve duke nisur nga e hëna e 8 qershorit. Qytetarët e cilët hyjnë në Republikën e Kosovës nuk do të nënshtrohen masës së vetë izolimit shtëpiak shtaditor. Meshe do të mundsoj liritë e plotëve lëvizjes së qarkullimit të qytetarëve dhe mallrave, në veçanti me pikat më të frekuentuara kufitare me të cilat përkufizohet Republika e Kosovës. Vendimi është i vonuar pasi qeveria shqiptare hapi kufit me Kosovën dhe vendet fqinj që më 1 qershor, edhe pse përgjegjësia për këtë vonesë është e qeverisë pararendse të Albin Kurtit. Zëvendës kryeministra Albulena Balaj Halimaj kërkoi ndjes. Në emër të qeverisë së Kosovës, tu kërkojmë falje qytetarëve të Republikës së Shqipërisë për shkak se ata kanë qenë tepër të irrituar. Ndërkohë që kanë parë se kufiri me Serbinë ka qenë i hapur ndërsa me Shqipërinë jo. Sipas rregullores së Ministrisë së Shëndetësisë, personat që hyjnë në Kosovë përmes pikave kufitare duhet i nënshtrohen kontrollit të temperaturës dhe të dhënave për simptoma të mundshme të COVID-19. Ata duhet t'u japin autoriteteve kufitare numrin e telefonit dhe adresën ku do të qëndrojnë në Kosovë. Ministri i Infrastrukturës Arbana Brashi propozoi edhe nisjen e konsultimeve për rikthimin e fluturimeve. Do të riflasim tani për COVID-19, por duke u ndalur në Maqedoninë e Veriut, ku numrat janë serioz, 111 raste të reja të infektuarish dhe 2 viktima në 24 orët e fundit. Komisioni për sëmundjet ngjitse në Maqedoninë e Veriut do të mblidhet të hënën për të vendosur për hapat që duhet ndërmarrë në lidhje me kufizimet. Edhe këtë të diel, qytetarët e gjithë komunave në qytetin e Shkupit, Kumanovës, Tetovës dhe Shtipit ishin në karantinë. Ndalesa për lëvizje do të përfundoj të hënën në orën 5 të mëngjesit. Në krahasim me ditët e kaluara, gjatë kohës së orës policore, është vëritur lëvizshmëri më e vogël, të paktën në disa nga rrugët kryesore dhe bulevardet e Shkupit. Mbetet për të parë nëse Komisioni për sëmundjet ngjitse do t'i propozojë qeverisë kufizime të reja apo do të vendosë për lehtësimin e masave. Ministria e Punëve të Brendshme të Maqedonisë së Veriut informoi se në 24 orët që kaluan në territorin e gjithë shtetit janë konstatuar shkelje të ndalesave për lëvizje nga ana e 154 personave, ku 130 prej tyre janë arrestuar, ndërkohë janë regjistruar dhe 389 shkelje për mosmbajtjen e mbrojtjes personale. Pas hapjes bareve dhe restoranteve, autoritetet franceze kanë vendosur të hapin dhe muzet. Ishte ndër vendet e fundit Franca që këtë javë hapi bare, restorante e aktivitetet të tjera. Por këtë fundjavë, ky vend u rendit në krye të kontinentit për hapjen e muzeve, pasi shumica e vendeve europiane vijojnë t'i mbajnë ato të mbyllura. Mes muzeve të rihapur për vizitorët është dhe pallati i famshëm i Versailles. Hyrja e vizitorëve lejohet vetëm me maska e mjete të tjera mbrojtëse kundër përhapjes së COVID-19. Megjithatë, vizitorët ishin shumë herë më të rrallë në numër se sa njëjta periudhë e vitit kaluar. Kjo për faktin se të gjithë ishin vendas, pasi Franca ende nuk ka vendosur për hapjen e kufive me zonën Schengen e më gjerë. Mes 8 milion vizitorëve të vitit kaluar në këtë pallat, 4/5 ishin të huaj. Komisioni Evropian vendosi shtyrjen e afatit të hapjes së kufive të brendshëm deri në datën 1 korrik, pasi shumë prej vendeve anëtare, përfshirë dhe Francën, ende nuk janë gati për të pritur të huajt, pavarësisht se shifrat e infektimit kanë rënë. Italia dhe Greqia kanë rihapur tashmë kufit me shumicën e vendeve të Schengenit. Gjermania i hap në 15 qershor, ndërsa Spanja ka planifikuar t'i hap më 1 korrik. Një gomone me 2 shqiptarë të cilët transportonin drogë është kapur në brigjet e Leçës në Itali. Mediat italiane raportojnë se vlera e drogës arrin deri në 3 milion euro. 2 shqiptarët që transportonin rreth 3 kuintal marijuan dhe 10 kg hashash u arrestuan. Gomonia rreth 6 metra gjatë u pikas teksa u afroi me shpejtësi brigjeve italiane gjatë natës dhe u bllokua nga autoritetet italiane. Reagimi i fortë i opinionit për videon që publikoi dhe qëndrimin që mbajti publikisht ndaj familjes së 15 vjeçarit të dhunuar nga policia e kanë detyruar drejtorin e përgjithshëm të policisë Ardi Veliu të kërkojë ndjes personalisht Zaida Çobos, nënës së adoleshentit. Ardi Veliu tha se gjeti mirëkuptim nga ana e zonjës Çobo. Në një mesazh për mediat ai përsëriti edhe një herë ndjesën e tij, duke shpjeguar se nuk pati për qëllim të lëndonte familjen e 15 vjeçarit të dhunuar nga policia.
Është lënë në burg 37 vjeçari Ronald Kremadi, i cili u arrestua pak ditë më parë në Kamës pasi akuzohet se kundërshtoi me armë forcat e policisë. Kremadi nuk lejonte fëmijët e tij të shkonin në shkollë për shkak të ideve të tij mbi besimin fetar. Avokati i tij tha se policia nuk gjeti armë në banesë dhe kërkoi një masë më të lehtë, por kjo nuk u mor parasysh. Manifestimet antiraciste në Shtetet e Bashkuara këtë fundjavë kanë qenë më pak të dhunshme, por ato kanë përfshirë të gjithë globin. Më pak të dhunshme, por me shtrirje më të gjerë u zhvilluan protestat e kësaj fundjave në Shtetet e Bashkuara për vrasjen e afroamerikanit George Floyd nga policia. Qindra mijëra njerëz mbushën rrugët e metropoleve të mëdha si Washingtoni, New Yorku, Chicago e të tjerë. Parulla si jetët e personave me ngjyrë kanë rëndësi dhe ndalni fondet për policinë, u vendosën nga protestuesit në Washington mes tabelave të emrave të rrugëve, por shkruajtën edhe mes bulevardeve kryesor. Manifestimet ushtrinë edhe në vende të tjera të botës. Në Bristol të Britanisë së Madhe, manifestuesit antiracizëm rrëzuan statuën e Edward Colstonit, tregtar sklevrish me ngjyrë i shekullit të 17. Të shumtë ishin manifestuesit që protestuan para ambasadës amerikane në Londër. Manifestime pati edhe në Gjermani, Francë, Spanjë dhe deri në Australinë e Largët. Protestat antiraciste që morën shkas nga vrasja e George Floydit po grumbullojnë gjithnjë e më shumë njerëz anë kënd globit duke u shndërruar në një tjetër ngjarje ikon për vitin 2020. Flasim tani për turizmin në vendin tonë, kështu turret turistike do të përfshin edhe vizitat në parqet arkeologjike. Ministri i Turizmit Blendi Klosi thotë se Shqipëria është një hap përpara këtë sezon për hapjen e shpejtë të kufive. Paketa turistike që kombinojnë turet në natyrë me vizitat kulturore është oferta e operatorëve turistik për zhvillimin e turizmit lokal e rajonal në periudhën post-pandemike. Nga Parku Arkeologjik i Apolonis, Ministri i Turizmit Blendi Klosi dhe aju e Kulturës Elva Margariti njoftuan se kostoja për këto ture do të jetë simbolike. Kemi ardhur me çmime pothuajse simbolike për sa i përket muzeve dhe parqeve arkeologjike. Ne do të vazhdojmë të promovojmë akoma më shumë çmimin e biletës online, aty do të jetë aksesueshmëria më e madhe e tarifave të ulta. Pra ndryshe do të jetë çmimi në sportel, ndryshe do të jetë çmimi online. Sektori i turizmit u godit më së shumti nga pandemia e Covid-19, ndaj kjo strategji synon të tërheqë edhe turist nga rajoni. Shqipëria i hapi kufin e para në rajon edhe në Europë për turizmin rajonal, i cili është shumë i nevojshëm. Në fillim të javës tjetër besoj do të fillojnë dhe charterat e parë, të cilët janë të dedikuar për turizëm nga vendet të cilat ne tashmë kemi një marrëdhënie bilaterale. Normaliteti i ri që imponon prania e virusit do të kërkojë më tepër vëmendje për higjienizimin dhe zbatimin e rregullave. Ashtu si pjesa më e madhe e vendit, edhe Baldushku u godit fort nga tërmeti 26 nëntorit, kështu së shpejti do të nisë edhe rindërtimi 870 banesave të dëmtuara nga ky tërmet që ra vitin e kaluar dhe preku dhe Tiranën. Kryebashkiaku ndërkohë Veliaj tha se banesat individuale do të përfundojnë brenda aktiviti. Shtëpia e familjes Allmuça në Baldushk të Tiranës u ndërtua nga e para pas dëmeve që la në të tërmeti shtatorit. Çelësat për familjen 6 antarësh i dorëzoi kryebashkiaku Erion Veliaj. Ai tha se së shpejti do të nisë edhe rikuperimi për 870 shtëpi të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Do të nënshkruajmë kontratat me 7 kompanitë që janë kualifikuar, secili do t'i japim nga i fshat, pra shtëpitë e nëntorit për Baldushku një kompani, për Ndroqi një kompani, për Pezë një kompani dhe për njësitë e Tiranës kështu me radhë. Dhe teksa ecin me këto shtëpi, unë besoj që do rikuperojmë në një kohë rekord brenda aktiviti me gjithë shtëpit individuale. Velia i kërkoi që të mbahet fryma e bashkëpunimit e solidaritetit që u ndërtuai gjatë fatkesive natyrore. Mos kthemi ke tabiatet e vjetra ku i nxjerrim syt njëri tjetrit për çdo punë, po të ruajmë këtë frymë që na lidhi bashkë në këto momente të fatkesisë, kështu që edhe kur të vinë ditët e mira, po të vazhdojmë me këtë mirësi dhe bashkëpunim, Tirana do ketë vetëm ditë bardha. Pas riparimit të dëmeve në banesat individuale do të nisë puna me pallatet e prekura nga tërmeti nëntorit. Flasim tani për qershit, pasi prodhohen shumë në vendin tonë, por një pjesë e mirë e tyre ose nuk vjen fare, ose mezi vjen në tregje. Kështu fshati Godoresh i Elbasanit prodhon dhe vjel çdo ditë 50 ton qershi,
por problem për banorët është mungesa e infrastrukturës. Ata janë të detyruar ende pra në 2020 të bëjnë transportin me kafsh. Jemi në vitin 2020 dhe në disa zona transporti i vetëm ende kryet me gomar. Kjo ndodh vetëm disa kilometra larg Tiranës dhe shumë pranë Elbasanit, në fshatin Kodolesh në komunën Labinot Fush. Ky është një nga fshatrat e zonës që prodhon mira tonë Qershi. Për banorët, kjo pemë është e vetmja që u siguron atyre të ardhura për të jetuar. Por për ta transportuar këtë frut deri në pikën e grumbullimit, banorët përdorin kafsh, pasi nuk kanë as treg dhe as rrugë për makinë. Transport vetëm me gumar, jo gjysë rrugë. Tu është që shkruj, pa punohet vetë mirë, punohet vetë rroje. Me motora, me gumar, me mushka, me kol. Çfarë rrugë kush ka vendosur me rrugë? S'ma me kur vendosur me rrugë. Fare. 2020 ne transportojmë gjysmë me gomar. Për fermerët, shpresa e vetme janë tregtarët nga Tirana dhe Durrësi. Si vjet, mall ka sa dush, mall i pastër, prap nuk kemi treg, po vujmë me rrugën. Po janë tregtar, ku mund të na. Aktualisht çdo ditë në këtë fshat mblidhen mbi 50 tonë qershi. Në të gjithë fshatin janë mbjellë mbi 500 hektar dhe prodhohen 5000 tonë qershi në vit. Tu përfunduam këtë edicion lajmesh, juftoj të qëndroni me programacionin e televizionit Klan, me njëherë pas montit do të keni mundësi të ndiqni serialin Qukur. Zonja dhe zotrinj, ju faleminderit për vëmendjen, ne bashkë do të shihemi në edicionin e fundit të radhës. Mirupafshim.